Mëngjesin e kësaj të shtunë ka nisur në Velipoj një aksion i KMT-s. Aksioni konsiston në prishjen e njëmit objekteve në pjesën e Rërës, kryesisht janë bazamente betonit të biçbareve dhe ndërtime të tjera, të evidentuar nga ky inspektorat. Mësosën e terren janë rreth 65 efektiv të policisë së Shkodrës dhe forca operacionale në mbështetje të aksionit. Ndërkohë një pjesë e bizneseve kanë zgjedhur të çmendojnë vetë duke mos bërë rezistencë, bëhet me dije se aksioni i KMT-s pritet gjatë së pak një ditë. Duhet theksuar se aksioni vjen një ditë pas mbledhjes që zhvilloi ministri Kumbaro me prefektët, ku la detyra specifike për secilin prej tyre.